Ashtë PD-ja alternativë qeverisë sotë? Që është këpytje më burë? PD-ja është forë që shkatrim më burë, që e të tonë? Unë duke flasë në mënyrë të ndershme. Po pra. Për shumë arsye, nuk është vetëm një arsye, mos të kanalizojmë dhe është një arsye vetëme, jo, nuk është vetëm një arsye, zotin e sturi, ju e dini fare mirë, se gjitha të gjërat që i flasim me letësi shumë të madhe këtu, blerje vote, intimidim, hecë e mrapa, administratë publik, gjitha këto i qëndrojnë. Së pari duhet jeske vete jo dhe endjen të amarës për luftosh për i gjëve. Më falë, zotin e sturi, kemi dy dosje, ka institucioni që unë respektoj, kemi dy dosje për krime zgjedhore që sot e kësaj dite nuk hapen. Dhe a i zotria që është ka jo dosje aty, është bërë ministrë drejtësie. Tashti, qëfar i komunikoni elektoratit, jo jua, qëfar i komunikohet elektoratit në këtë lloj mënyre? I komunikohet që dëgjon rrinë rahat se neve sidoj që tjetë, i fusim dy numra, i marim, neve gjyqësia nuk na shef, neve mund vjedhim, mund bëjmë çat dum. Dakord? Ky është realiteti tek ne. Kështu që ne duhet të jemi konkret, ka shumë çështje. Pa tjetër, unë besoj ke grupi i ri, unë besoj ke frymë re, unë besoj ke njëri modern, pra ndaj ju a thash dhe pak më parë, nuk e a thash kote dhe zotin Bogdani. Ishte një nga mund të mendoj si një frymë për të ardhme. Po preja se lanë me kandidu zotin Bogdani, ty u tërhoqë zotin Bogdani se lanë në balotash. Kërkoj të kandidoj në balotash, i tha nikëse si i dim në regullat të. Por prisnim, mund të ketë situata që ndryshojnë. Për shumë? Mund të ketë situata që dryshojmë. Kemi bërë të biset dhe afro 6 mujë për parë. Se ju thatë në 25-ën është një stacion, pra nëse në rrasë se partitë demokratike, si të gjitha gjasat duken... Gjasat janë këto? Që nuk do të fitoj, ose nuk do të arritë do të jetë forcë e parë. Që ndodhë me leadershipin? Që do jetë forcë e parë... Në pozitë. Që do jetë forcë e parë, ajo zdiskutohet, pare dytë, për së pëdo do jenë gjithmonë Shqipëri nuk ka... Jo, që nuk fiton zgjedhët, që të ndodhë me partin, pra, se ju thatë është një proces. Këtë proces... Zotim Inga, mos të harrojmë një diçka, kemi pas një marveshje zgjedhore shumë të rëndësishme në 5 qershorë 2020. Që nuk u respektua. Që nuk u respektua në njërë të njështë. Jo, jo, nuk është qështje... Vendimim, mos kam qenë politikë 20. Dakor, por Rama... Marveshja 5 qershorë, ito... Shfrydzoj gabimin tuaj. Doktor, nuk e të lu... Pa tjetër më që mund të shfrydzoj... Doktor, e di cila është marveshja 5 qershorë. Më thush që nuk ju lejoj unë juve të organizojnë koalicione, pëse ne... E bërë me ligjë, s'kemi që e bërë me ligjë. Unë nuk e heqim do të. Ore, me ligjë janë bra dhe hebrejt në Gjermani naziste. Oke, është, mos bërë një krasin dhe kësa natyre. Aji ligjë është në fuqi. Jo çdo ligjë është ligjë që shkon se që duhet të shkoj. Kujdes, se themi ligjën, po jo çdo ligjë është etik. Dhe jo çdo etik është ligjor. Mos t'i ngatrojmë gjërat. Me komisionet vërtetës, mos t'i ngatrojmë gjërat. Pra, ne kemi modele që mund garantojnë fjale madhe, po që ulin shumë, minimizojnë shumë problematika që ne kemi në situatat zgjedhore në Shqipëri, pa tjetër, kjo bëhet me qëllim nga Zoti Rama, mundohet të dekurajoj njerëz votojnë, rikëthem ka jo biset që ne kemi pa gjatë gjithë 2023, dekurajimi votusit, që përgjësisht janë votus opozitarë, të themi të vërtetë. Dhe di ku do shkojnë, ore letë shkojnë edhe ke partitë e vogërës, s'ka si problem. Letë bëhen dhe ato të mdhaja më, po drejtojnë publikut, kam programin, kam figurat. Problemi është që partitë e vogërë e ndhe s'ka shumë njerës, ndërkoj që PD-ja ka potencial për të nxjerrë njerës dhe figura, i ka numrat për ta bërë këtë, është më vështirë këtu, po në qofë se në gjisëm, në komplet në gjisëm.